më shumë se 350.000. Kjo është numri njerëzve në shëba që vdishën nga Covid-19, së mundi e shkaktuar nga koronavirusi. Kjo shifër është rrëth një 4 katërta e vdekjeve totale në botë. Presidenti Donald Trump tha në Twitter se numri i rasteve dhe vdekjeve në vend është i zmadhuar për shkakt të mënyrës e si për rastet. Doktor Anthony Fauci, eksperti kryesori së mundjeve infektive, nuk pajtohet. Vdekjet janë vdekjet të vërteta. Dua të them se krej shfar duhet të bëni është të dilin në teren, të shkoni në spitalet dhe të shini punën e stafit shëndetsor. Ata ndodhen në një situat stresuese. Përpjekjet për të vaksinuar njerëzit nuk e cënë me ritme të shpejta. Deri më 31 djetor janë vaksinuar 2.3 milion banor, vetëm një piesë e sunimit të caktuar nga qeveria për vaksinimin e 20 milion njerëzve. Fa i qëndron të e këpërlogaritja e gabuar për furnizimin me vakcina dhe mungesa e koordinimit mes qeveris federale, shteteve dhe qeverive lokale. Duhet të ketë në dërveprim të vërtet, një partneritet i vërtet mes qeverive federale dhe shteteve. Këtë po përpishemi të bëjmë. Shpresojmë që kjo të realizohet në fillim të këti viti. Presidenti Trump thasë se qeveria federale ka shpërndar vakcinat, por shtetet janë ato që duhet të përshpejtojnë administrimin e tyre. Virusin dhe fushata e vaksinimit është një garë që shëba shpreson të afitoj në vitin e ri.